Live from Tirana. Live from Tirana. Se sanno rabbia se bacio me palama. Ok, ok, TikTok. Përshëndetje. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Dashuria ime të do Elio si ta dhuron Elio si dashuri. Ma ka thonë edhe Andrea për live, edhe tani. Vazhdon akoma të ketë këtë mendim. Alo. Përshëndetje, më dëgjon. Sala. Kur sala im? Dy pica me. Po, me kërpuz. Dy pica me kërpuz. Atë Sala dhe ju në studio. Dy pica me kërpuz, me parashut, me kërpuz dhe një kështu duar. Salcano me ju në studio çuna? Një gjilë mandarina. Nuk e di kur është Salcano, por unë do të shkoj atje sepse ka pica. Kështu që jam shumë bro i desperd të. Ka dhe mandarina. Po, po ma vesh. Po ja thiem gjithsesi. Atëherë, duke qenë se ju, duke qenë se doli dhe promo dhe na kapi çik kështu si pa përgatitur, do të keni një emision së bashku që quhet ndryshe. Dy pyetje. Një, si erdhi ideja e emisionit dhe dy, si u mplekset me njëri tjetrin. Atëherë, unë me Salcanon kemi 15 vite. U bëmë dy linja të mirë. Kemi një të jashtëzakonshme në komunikim. Dhe jemi dy persona që sa herë ulen në tavolinë gjithmonë qeshim. Shumë bukur që të gjatë të verat. Jeni në fakt me dy linja. Në fakt jeni të dy linja. Dhe nuk e di po pritet të hedhim batuta pa fund dhe thonë ato ideja e shumë mirë ne vetë. Atëherë, dakor. Okej. Nuk kemi, domethënë, ngjasin debat për jo, thjesht duke qenë se jeni të dy në linjë, të pyetja vlen një pyetje për njërin, një pyetje për tjetrin. Të parën kush do të japë përgjigjen? Domethënë si lindi ndryshe? Po, ndryshe lindi nga nevoja ndryshe. A më shal. A shal në linjë apo jo? Po, jeni të dy në linjë. Po, okay, mi të dy në linjë. Yes. Paloma atje. Jeti Sale, si lindi ndryshe? Do. Pa më duke se nuk e të gjoni njëri tjetrin, kështu që duke të bashkë ndojnë. Unë dhe një gjoj fare. Do më të gjoj fare. Ju nga të gjoni, juve nga gjoni nene, nuk e nuk i gjoni të tjetër, e kuptova. Pa. Ta qana më se me një tjetër. Atere, emisioni kishte kohë që... Përgjigjë të lindin dryqë. Në më të gjoni, po përgjigjë të dyre të flasë. Ore, do për një regu në radio po tiki. Atere, do të marrë në vjekish, më falni, por pyetja si lindin dryqë do përgjigjë të Salcano. Paloma je lutur për të pyetjen e radhës. Go. Okay. Ishte një ide imja prej kohë që e përcila në kokë, po me gjitha të impenjimi që kishe me rikoshetin nuk më kryon të apsira për të filluar të emision të rinë. Me ardhjen e drejtorit të ri në radio, okay. U kryuan hapsira të tjera, sepse tani radio po me një konfiguracion të ri, komplet në ndryshe, dhe ne me këtë gjë ndryshe që ka radio, unë mendova që t'ia vëmë emisionin emi ndryshe. Dhe në fakt, do të jetë ndryshe sepse do të ketë disa rubrika të cilat nuk janë bërë ndonjëherë në radio deri tani. Po, në radio përgjithësi nuk është se ka ndonjë gjë të veçantë që atë që bën një njerëz radio nuk e bën kurrë as diku tjetër, por përveç diçka që ka munguar, domethënë. Përveç larmishmërinë që do ketë brenda emisionit në disa rubrika të ndryshme, nuk do ketë një emision i cili ka një temë caktuar dhe sa të flisë gjithkohës, por do ketë disa ndryshime, dhe ajo më e rëndësishme është që do kemi gjithmonë të ftuar një personazh nga politika që do ketë një hapësirë të tij në afro 45 minuta dhe e kemi titulluar këtë hapësirë Rock Politik. Me jemi në radio. Shumë interesante. Adrian, besoj që do jetë një emision i cili do të krijojë një impakt mirë tek njerëzit dhe do jetë shumë argëtues për t'u dëgjuar në radhë. Shumë nice. Mirë, pyetja e dytë për Paloma në Shkodër. Si u bët bashk me Salcano? Ju a thash edhe pak në fillim kur më pyetët dhe duke qenë se unë nuk e dëgjoj Salcano fare si ç'a thot. Ne kemi një shoqëri shumë gjatë me njëri tjetrin dhe sa herë që ulemi në tavolinë, mjafton vetëm të shihemi në sy dhe fillojnë zëjtë kërë e kemi thëmë batukën e parë. Jemi, do me thënë, edhe kërë janë ditët më të zymëta ose të erëta të jetës, gjithë mund të qeshim. Dhe kështu me nduam se jo të bëjmë një gjë bashkë. Të bëjmë një gjë bashkë, ishim shumë skeptik për titullin, por Salcano direkt e gjedi titullin. Se çfarë është ndryshe në atë program do ta zbulojmë, sepse nuk ka vlerë që t'ju tregojmë shumë gjëra, domethënë kur do zbulojmë ditën e martë, jemi shumë pranë momentit final dhe dëshirës së përbashkët me Salcanon, por gjithmonë domethënë jam shumë e lumtur që domethënë kemi bërë një zgjedhje që të dy e duam
Dhe pse jo, meritojmë edhe ta shpalosim në radio për treguar atë pjesën që vërtet ne të dy jemi kur ulemi në tavolinë jashtë kuintave. Kështu që prandaj domethën prisni diçka të papar ditën e martë, që shpresoj të jetë e papar dhe do të jetë e papar, sepse do të ketë personazhe shumë të bukura. Dhe interesant që synimi ynë është të bëjmë lajm. Okay. Që është pra, të jemi ndryshe nga tjerët dhe gjërat të jenë ndryshe nga ato që ne jemi mësuar ti marrim si feedback. Domethën jo të ftuar në studio, jo një domethën komunikim ose bisedë që jemi mësuar ta dëgjojmë kudo. Pra do jenë biseda dhe do jenë realizime të cilat në fakt nuk i keni parë dhe nuk i keni dëgjuar më parë. Të martën në orën 6. Po, në orën 18 deri në orën 20. Tani kaq më lejohet të them për sa i përket programit. Ndërkohë me kontratë përpara. Okay. Do them këtë. Good. Më pëlqen ideja e duke qenë se kishim edhe këtë pak problemin e të komunikuarit, që nuk dëgjojnë njëri tjetrin, por vjen shumë që sa më ka çar, o do të marr më ka çar. Nuk e lejoj un Paloma dashuri shpirtëse. Jo, jemi shumë profesional, kështu që normalisht nuk jemi fut, kemi fol vetëm për emisionin dhe jeni të dy shumë të mirë. Kështu që njerëz sa ka të nejë gjithë këtë. Po ti do ta kush? Po. Por jam duke ditë se do të di asgjë, vetëm gjë që do të bëjmë. Po, aty në program i kam thënë që duat më thua gjëra edhe që më mund. Ka Paloma për mua. Atë Paloma për ty Sale tha, domethënë nuk e di domethënë nga tani nga gjërat e parë, por emisioni duket që do të ketë një vibe goxha të mirë dhe shumë të bukur, kështu që sukses. Prezim deri të martë në orën 6. Një siklet. Më ka kapur një ciklet se nuk e di domethënë, por kisha kohë paqen tek ajo Paloma e vërtet ose Paloma e dikun ose Paloma kërkuese. Ajo Paloma e thon. Kurse dhe për qafonte politikanët me buskuj. Paloma put put. Salzano dhe Paloma puç puç. Nuk e di se jam e sigurt që do sillni gjëra shumë ndryshe, po kjo intervistë ishte gjithashtu shumë ndryshe. Okej, edhe ti u dëgjoj pak me vështirësi. Ëh, to ka problemin e telefonutit, se vërtet u dëgjoj pak me vështirësi. Për qafime, për qafime të dyve. Paloma dashur, të dal akoma më bukur dhe me shumë energji. I love you guys dhe kalofshi sa më mirë dhe vazhdoni ta pomponi programin dhe do të kemi përgjegjësira të mbaj apo tjetër. Salzano, Salzano. Paloma, tani do t'i ridëgjojmë në duke nisur nga. Po, duaj Salës mos harro të bësh tekstin. Po, do t'i themi Salës, pastaj sepse e kam mbyllur. Paloma, të lëm të ndjesë sepse keni edhe ju impinjuet dhe ju normalisht, por në të martën në orën 6 fillon emisioni ndryshe. Keni plot 2 orë që mund t'i dëgjoni të dy, po kse radh do të merrni vesh me njëri tjetrin sepse do të jenë në. Do të jenë në studio, do të merrni vesh, është njerëz diçka ndryshe po vjen shironi Paloma të puthelës si shpirt të adhuroj. I love you guys. Live from Tirana.